нормально, voilà. Ждите, вы ждите, я вижу, сот, кто меня видит, это happy summer, it's summer now. Это они, кими не видят топор, per summer, да ты шо им ондуладина читать, да инчизовать, как что читать, наш бренд, аж ши, но как что си summer, summer, me sun, me DTM, читать, по аж пак-пак, и vous quelque chose vraiment nous que je quand j'en chante que summer pour te chouhem se si de te avoir une vidéo se chka de te b de pas un burko po filloim de te chouhem vidéo ne sautit pour first happy summer. Ishim jashtë në qytet edhe po më pakët atmosferën tani për summer në qytet dhe tani jam këtu dhe po shohim futbol edhe të këqyrim se si do të kalojim në këto ditë të nxehtat verës apo do të fillimi nuk është po ta shohim të shumë më vonë se si do të bëhet. Do t'i tregoj një dekoracion të vogël që kam bërë për summer edhe këtu në dhomën e tij e pastaj vazhdo. Ja ku është edhe këtu një dekoracion i bukur të cilët unë kam vendosë tani për summer, e kam vendosë këtë edhe pse ka qenë këtu shumë e bukur, e kam vendosë këtë pjatën këtu me lullën, shiko me
këtu me flower, tamam për summer, edhe me si zemër pakës. Kështu si dhe konvendus këtë lullën këtu dhe konvendus këtë lullën këtu dhe përin fantastike tavolina e ko. Kuse dhe kjo pjesa tjetër të të cilët e konvendus këtu shumë bukur fantastike dhe këto për me lunë telefone, shiko se sa bukur, sa e mirë fantastike dhe kështu të po duket bukur shumë. And rain. Shiko se si është lënë shi dhe rrani. Të shohën këndi për një papuqët. Era. Temporale. E keqe, muj, si po, që si po bu. Se ja ku jem tani këtu, do isha me dole dire në qytet me pliti qka, po akuma nuk është kështët shumë hëmbu, edhe pat nol uji, edhe qëtu, s'po ti nuk ju kom tregu që të farë aeroplanin të cilin e kom bli një tani international, është ka se sa i bukër, sa i mirë, fantastike aeroplan, ma i modhi pri këtëne, edhe kom bu si një mini aeroport këtë, shikë se sa bukur po duket. Por unë këtu po du mi hik, tani po du me bu ma klasik, ma për summer, tani sep summer ka ardhë, akoma i kemi këtu gjonët për 4th July, po më duke den nga dalë po du mi hik, kështu që po du mi hik që tu si aeroporta që janë, apëshe, këtu, këtu, qëto, qëto, edhe këtë, që kjo oputën edhe përin e qështën. Sëse qëto, qëto, kështët edhe, kështët pra, po du me bo këto me blje diqka, si do filgjona, si do për si qëmsht, kështë që të shojmë apo të munëm me dollë apo ju për me blje ju. Tani e kemi sot kohën më mirë, kështë që është në kohë tjetër jashtë dhe të këqyrim se si po na del kjo video dhe që ka po bujë. Kom qëto që shtut me qëto du me flajten, qëto du me flajten tani kur është më ngrot për slipin. Se është England, më do për shkru, po, është flamë ngri, po, një akush, England, dhe kështë që, mirë, të shojmë me samër si do t'ja pojmë këto. Më duke të me marë këto, me marë atë bordën, me vendusë këto dishka, edhe me regullu si bukur mirë. Apo në nuk pëdija me vendusë këto, si këto, këqëtu, mi vendusë atje, e këtu mi vendusë ato si figjona, si gjona tjera, pak me ndryshu, me bu si një gjatë tjetër. Të shohim edhe se si do t'ja bëjmë. Pra është edhe videoja jonë të cilën e kemi pregatit edhe sot gjithë ju që i përqeni videot e mija, bëni like edhe bëni subscribe për një po të gjitha videot e mija në kanalën tim në Aleksandr Video. Kështu që kjo është pra e tëra edhe pastaj vazhdojmë edhe me tjera tani me summer, nështëta me June akoma edhe July dhe të jemi gjithë me summer të shohim se si do t'ja bëjmë edhe qka do t'ja bëjmë. Tonë kështu ju përshëndes edhe shihemi video tjera.